Koleg, a jem gati, gjithçka? Koleg, gjithçka gati, po? Ej, shyqyr zotit që pse shkon, ej, butoksi, edhe laminatin qitë kohë që ka çfarë kur një se kisha po me. Koleg, shyqyr zo Shpendit, nuk pi bjen men. Pi Shkuna? bjen men, Shpendit. A, Shpendit. Po se Shpendit, apo ne, nuk po i bjen. Shyqyr Shpendit nuk pi bjen men me na nalë sa botoksa. Se kish mujt me na nalë si ndërtimet pa le. Qafla kish por. Qafla. Koleg, koleg. Në, Urdhë? Mirë dita. Hajt bre dil për jashtë, ave so vam, dikuj dil për jashtë, hajt. Se s'kem time, aj kanej. S'kem ti maj që ti thejnë duar ti baj centa. Klik, klik. Zojnë, dil se ja veti atje, se na, të jena të punu, i kanin aj. Urnani? Unë jam, a i fryni që të buzë? A i një mira, po jo? A mojt, a mojt, cina, një mirë? A një mira, po Urna, jo? urna, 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 që, që, ndal që, Ka të mirë, re, bre, ka mirë, bre, kale. Ku mul? A, nëth, ku mul. Anë temen Antonen. Në dita, zojnë. Unë e s'muj mul dhe Antonin se s'kam diplëm. Po je për në rregull është, hiç s'është problem për ata. He, që të Ule, veç pak, ha, që është? Mi dita, zojnë, Po a më një mirë? quhet aja për mas. E qohet, vallahi. Mi dita, zojnë, a një mirë? Mirë dita. E kthefsha në pikible. Qik Qysh i je? Mirë, A po lomni, çka ju vallahi. qiti? Jo, a që ky veni bre se i fryn buzë? Ca tu ka shpërthya? Po se pro me kum pull burrin e kesh pas një armojs në gojë, vi që ngula. E, zonjë, Mirë se erdhët zoj, Mirë se që ju shini si gjetëm. në një mirë, një Faleminderit. gjithë. Familja këtë në përgjithësi Mirë që se të kaloni apo familjen, lodhi, mirë. shumë faleminderit që keni dalë. Kurgjo. Me të vërtetë e keni zgjedhë doktoraturën dhe ordinancën më të mirë Edhe është marrë në vitin 2015 mos të pas diçka të frymë. Me të vërtetë, me të vërtetë. Është marrë, po i ka të drejtë. E ti edhe pas ke pas nevojë, të mu se kështu ka ke shumë seksi, Ja, po, jam, A bjen ma vallaj. po. E qysh ka procedura që duhet me posa, çfarë kriteresh duhet të përmbush? E kriteret është të me pas parë edhe na të fryna të ranë. Ani, faleminderit. Mirë, kështu zonë, çka ju shtyri që të vini edhe të fryni? Me të kallzu drejtën, po kam qef më bo si që ta vipat në Kosovë, mu fryn ta na unë edhe mu zgjanu, mu bo si thes. Mirë, zonjë, si cili vip kështu kështë pas qef pak ma? Vallaj kisha pas qef mu duk seksi edhe bukur si Kadri Veseli. Jo, zonjë, a të bojna si Fisnik Ismajli? Jo se shkon shumë se likën aty. Ja, me këllic, valla, me këllic. Mirë, ti, zon, çka konkretisht, çka po do me të fryju, vetëm po Gumën e kolicës. Ja bre po bëj ajgore, po do mi rrit pak mëllzat, do mi fry pak bust, do mi rrit pak edhe llosterat. Ta, zonjë, He, po. Lusterat a do me bëhet koridorit a salonit, kështu pak ma. Valla për qef i kësa bot salonit se ku po vinë musafirt nuk po shuajnë me t'jav gju reflektimin. Mirë, zonjë, Mirë, se shpërdem, mirë, zonjë, ju lutem, ktheni anin aj, se na i kemi disa Ka duhet më këthi? disa foto i kena që e cilat po të pëlqen domethënë. Mund me përzgjedh ti, po Ju më pëlqen kjo është më e kallashme dhe të shkon domethënë me për fytyrës tonë, do të thotë, është a të pëlqen? Vallahi. E mirë? E mirë, po duket pa ban me ndru pak një Po, tjetër. po, që? Po. Ah, seksi po duket, Po, po. a jeni për? Po, a muj me përdor gjëkerin? A pe përdor publikun? Po shkojmë 50-50, ma mirë. Ani, 50-50, mos e ndra për hajë kufë edhe ju. Faleminderit shumë, faleminderit Kur shumë. gjo. Mirë zonjë. Na do të një procedurë, një minutë, na do të një procedurë. Po. Emrin mbi emrin edhe në shkruan edhe terminin e lojna mas një javë apo dy apo se ka kemi shumë merak. Qa s'ban për sot, a? Unë Jo, po shu që, ban për sot, po din sot kushton një çmim pak më i frymë, a din edhe tesh Edhe kursim pak. edhe çmimet i kena me botox. Pse edhe çmimet për fryni, a? Po, Unë jam pregadit sonte për gjithçka. Për gjithçka, bash për gjithçka? Po, vallahi. Në rregull, atë. Okej, atë koleg. shtriju. Ani, a penolëm dritën? Hajde se shtash ta bëj tert. Unë me zonjë shtraju. Shtriju, shtriju, zon, shtriju. Po, e ti apo shtrihesh? Ja, mas intervenimit këshyrum që s'po dokesh herë. Hajde, hajde shtriju të lutna. Gjithë jem tut vetë me flejt. Unë me zonjë. Mirë. Okej. A pja jep qatë Edhe opium? minut. Zonjë, a keni alergji? Sheqer zotit krejt i kem, burri po punon dy drime. Jo, O, krejt i kem, pijos dhe në zhe, a që cehen nuk e kem. Ne, po shihesh, po shihesh. Mirë. Ha, Kolega, do pak? E, Na vjen gonde. Ha? Ja, unë si s'kem. A, mirë është? A petu ngula. Mirë është, atëre, koleg, me çka po shkojna? E, mirë, apo nin diçka? Ja, s'nin. Mirë, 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 është opinion mirë. Ej! A shkojmë mirë? Ej! Jo, mirë. Shkojmë pej qafës, pja fillojmë pej qafës dhe lëshomi të poshtë. Koleg, mos ka tash se koha e punës, po s'ka kolonën qafë. Ani, shkojmë ka rrethi, kënej ka kurrizi. Okej, te xhamia Llapit e bina, po, okej. Mirë, hajde pja nisëm me afri buzë fillimisht, apo, apo Koleg, mollza? pumpën, pumpën, po, pumpën. Mirë, mirë. Ço koleg, ço koleg. Moja koleg. Isma, ka dal. Ki, ki, ka dal se pja qet, pja qet dikun. Ha? Pja qet dikun. Bëja, bëja kështu. Qe, qe, Mirë. qe, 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 gjet. Po shtë diçka, ha? Hajde. Hup, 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 bo se pi kup, ka Ha? dal. Ka dal se pi kup. Okej. Koleg, a ja shfryna pak koleg se s'më ndelën frymë se shpërthen. Ndalish pak. Mirë është? Bëll, çka, çka, çka. Mirë, Koleg, mirë, mirë, fryja, po, mirë. fryja veç edhe pak kështu të qofa se i vëm për fusona ma mirë. Mirë, mirë, mirë. mirë. Kolegu prish. Kush u prish? U prish valloj kjo. Ja, bre shuj. Pasha zoti po koleg. Ku po që m'ja fryta është buzë? Koleg me gojë. Kush me goj? Japi më, po. Jap, jap, jap. Unë, a? Po. Hajde dhe mo, koleg, mos bëj gore. Qa bo? Pas ka hongër kep. Koleg. Qa ka hongër? Kep. Kep. Qysh ta kom shku n'skenar, hudër ke pas me thonë. A huda? Po. Ruja një naj. E ka një naj. Pas ka hongër hudër. E ka be Pas tash punë. mirë tash. Ka be punë. Qa ma ke gojë pa lidhje? Edhe nuk më bjen ma goja asaj, unë e kam 22 gojnë. Kë, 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 kë. Unë res pun pa. Unë res pun pa. Hajde. Busta, ha? Po. Një, dy, tri. Mira, koleg, koleg, qil jetë në vend, qil jetë. Po e qituj, po do ka... Nale? A jetu kështu të mija dhe të sojna? Shumë mirë. Shumë mirë është. A të mia dhe- Për krejt dispozita po do këtë mirë, koleg. Opa, hajme, dhe. Koleg, Mirë. He, tash, shkojna të lusterat, te ku... u. të lusterat, koleg. Koleg, që kjo ju pas ka shkun. Koleg, janë gjithë dritën e re. Hajde. Po? Hajde. Bë, koleg, koleg, për shpërthe, koleg, koleg, për shpërthe. Mirë. Jo, koleg, jo, kjo s'mën hypë në autobus që është. Apo, me... Po, shpërtheja pak. Hajde, hajde, Po, shqyre hajde, pak. hajde. Hajde, qe pak, mirë është, mirë është. E çkas, mirë është, Mirë, mirë është. mirë. Koleg, do të thonë krye veç edhe për mrapa. Me kthy për mes. Jo, bre. Po jo, pas ja morin anën tani, ty në ai. Hajde, hajde. Prit, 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 prit. Kthej veç në krah. Atë, op, op. Oj, zoj, po e ron ka këtë gjysë që s'ka mojt burri kështu. Koleg, ventilin me ja gjetë. Ua, koleg, dale! Koleg, pishkon, prapanica në breg diellit. Hiqar, veç pak ventil, veç pak ventil, t'ja shfryj pak, t'ja shfryj pak. Ai fare Edhe ere pak, bre, edhe pak. i fare ere. Pa që t'ke frym pa e shun jo s'bohet. Normal. Koleg, veç edhe pak fryja, veç edhe pak. Mirë është koleg, në rregull është. Ha, Mirë është? Mirë është. Ja, pa ta kena po. Ja, ja. Koleg, pjanë rrojnë edhe pak teshat. Po thua, po, po, ja hekum fison Veç, veç të minut, koleg, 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 se ka orë koha. Çka? Veç pak, zonjë, zonjë, Qo, zonjë, se je në rregull, zonjë. çu. Qo, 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 qo. Doktor, s'pini buz? Ku, ku? Oho. O, o, sha... Doktor, Ha? s'pini buz, ta moj me provu? Urdhë? A moj me provu? Po më provoj se problem hiq. Nuk. Po non pini fort. Qa bo, qa bo, qa bo, qa bo, ho, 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 ho. Po ku, kush je ku, ka, kush boni më në këtë ditë? Na im prashre. Jo, bre. Qa, kush, kush boni më në këtë ditë, kaq mirë, kush ditë? Doktor Ruzhda dhe Tafa. Këtë tafa dhe rrugë, unë, una, për që të dur, a ke qysh po nihesh? S'pini buzë, doktor. S'pini n'buzë jone, po. A muj me provu? Po, provoj s'o problem. Oh, oh, ma ka... Opa. Mirëdita, kush e boni more këtë vepër kaq mirë? Na i frashre. Që na i fra, po? Po. A motër, a jeni mirë? Unë mirë po nina, po buzë nuk pini. Buzë, veç pak? A pini shtash që lëshova? Jo. Jo, a? Veç pak, motër, se s'e ke po veten, halo? O, motër. Wow! Sa e bukur kokna bo. Shumë. Ama doktor buzë nuk pini ende. O, unë e pini. O, no! Doktor? Doktor, a je mirë? Doktor? Ah, no. Doktor? A je mirë? Ah! Apo, oh, oh, uh. Hajde. A pini shtash buz? Jo, hala? Buz! Aj, buz! A pinin? Jo, s'pini? Aj, buz! Jo, ha? Jo. Ja me një qëtash në stanin, hajde shtu veç pak. A pini shtash? Jo, ende. Të mijat a i nive? Po, tuat, po? Po normal, të mijat se tuat i nin mas tri dite. Ah, Po normal, aj për joshta. okej. Aj për nga për joshta, motër. Ja do të një. Just clap your hands with me.